Multiplex skleroza për medikamente mban emrin Shoqata e themeluar nga një gostivaras para një viti, e që ka për qëllim ndihmën dhe mbështetjen e personave me skleroz multiple. Brimda Lipi vet vuan nga kjo sëmundje dhe thot se e din se me çfarë përballen çdo ditë persona që vuajnë nga kjo sëmundje dhe e përpiqet për një jetë më cilësore për të gjithë personat që përballen me skleroz të shumëfisht. Është edhe arsye ekzistencës son, prandaj edhe po e bëjmë këtë betejë, thot ai në një intervist për televizionin Globi. Ne personat e smuar me skleroza multiple e pam të nevojshme të na ndihmojë zëri, të një jemi më mirë, të bashkëpunojmë. Shoqatën e kemi të themeluar vjet. Ne ndajmë barna. Ata barna që janë këtu në Maqedoni i sjellin prej jashtë, prej disa shteteve, prej Gjermanie, Zvicre, Austrie, Turkie, edhe ashtu, edhe vitamina, ata vitamina që nuk janë këtu. Persona që i ndihmon Shoqata Multiplex Skleroza për medikamente në të shumtjen e rasteve janë të rinj, të cilat nëse vazhdojnë të qëndrojnë pa terapi, ekziston rreziku i përparimit të sëmundjes. Ata furnizojnë me ilaçe vetëm përmes donatorëve. Neve na mundson donatorët. Kemi shumë donatorë që na ndihmojnë. Edhe ashtu, shkon puna. Voluntarisht po shumë afrohen. Kemi edhe donatorë edhe prej Kërçove, në Amerikë si punojnë. Kemi në Zvicër, Fondacioni Çajles, Ilmi Sinani, në Zvicër. Dhe kemi edhe një hoqë që në ndimon. Prej Gostivar nuk e tregojen, në kanë ndimuar shumë. Po. Dalipi thot se barnat e siguruara u shpërndajnë personave që kanë nevoj në të gjithë teritorin e vëndit. Ne i furnizojmë me barna ata personat të cilët shprejnë nevoj. Dhe ne vasjelim në atë qytet ku gjende, në Shkup, Manastir, Prilep, Ohr, dhe këshu me ratë. Kemi dimuar shumë persona, po nuk e kemi mbajt atë evidencë, atë numër. Burim Dalipi nga fshati Çajl prej 15 vitesh jeton me skleroz të shumëfisht. Është një sëmundje neurologjike që manifestohet me spazma muskulore, vështirësi në lëvizje, dobësi të muskujve dhe probleme me koordinimin apo shikimin. Por sipas Dalipit, nëse e ke vullnet për jetë, asnjë sëmundje nuk është asgjë. Unë jam me multiple 15 vite, stadiumi 3. Dhe kam vullnet për jetë dhe ashtu. Unë e di si është kjo smundje dhe prandaj ndihmoj tjerit. Kjo smundje shumë e vështira, ama nëse i merë barna, ke vullnet për jetë, asgjë. 42 vjeçari jep këshilla se çfarë duhet bërë persona që vuajnë nga kjo smundje. Për post terapisë së rregullt ai rekomandon edhe komunikim me persona të tjerë. Mëngjes i bëj ushtrimet që duhet, mërë barna, shkojnë terapi, bëj terapi në qytet, vitë dhe kështu. Komunikojnë me shoqatën, e kemi zyrën, e kemi pas të ajkeni, edhe që jemi mblet, edhe ashtu. Paraqiten personat, shprejnë nevoj dhe komunikojnë në disa qytete. Se është shoqatë multietnike, kemi prej krejt qyteteve. Shoqata, të cilën e drejton 42 vjeçari, bashkëpunon edhe me shoqata të ngjashme në vend dhe rajon. Ne bashkëpunojmë me shoqatën në Shkup, që është ajo Ana Krajanova, ajo kryetare, është avokate, po edhe ajo ka multiplex, skleroza multiple, dhe shumë mirë bashkëpunojmë madhë, po kemi edhe në Shqipëri, ka shoqatë, skleroza multiple me nën kryetarin Tanush Çaushi, ma bashkëpunojmë shumë mirë me ndëngjohemi, po kemi mas një javë të takohemi me atë. Të incizojmë një videoklip çashtu. Në Maqedoni çdo vit me këtë sëmundje diagnostifikohen rreth 100 pacient, por jo të gjithë kanë qasje në terapi, sepse klinikat nuk kanë buxhet të mjaftueshëm për blerjen e barnave të nevojshme, thot Dalipi. Disa drejta, disa jo, disa drejta. Po, në ndihmojnë shumë donatorët prej jashtë. Donatorët, edhe aqë, me prejtë prej këtu, jo. Asë pak, me prejtë.
prej shtetit ose prej komunës ose ne dëshim çdo. Koha për këta pacientë është e çmuar, sa më gjatë të presin, aq më i madh është rreziku i përkeqësimit të simptomave dhe përparimit të sëmundjes. Dalipi thotë se çdo kush që dëshiron të ndihmoj ata, ndihma është e mirëseardhur. Mund na kontaktojnë në Facebook. Në Facebook, numri i telefonit është edhe ashtu. Shumë le, tash ka erdhë koha e Facebookut, internetit. Shumë shpejt na takon. Sipas të dhënave, aktualisht mbi 50 pacientë janë në listat e pritjes të terapisë në Maqedoni. Sipas statistikave, gjithsej të rreth 1300 persona me sklerozë të shumëfisht kanë në vend, nga të cilët 650 marrin terapi. Numri i të sapo diagnostifikuarve po rritet, por buxheti për bana nuk mjafton. Maqedonia aktualisht për trajtim për sklerozën e shumëfisht ndan nga rreth 114 milion denar, por kjo shumë nuk mjafton. Ndryshe, skleroza e shumëfisht diagnostifikuar justifikohet më shpesh tek të rinjtë e moshës 20 deri në 40 vjeç. Sipas statistikave, pacienti më i ri me skleroz të shumëfisht në Maqedoni është vetëm 15 vjeç.